So this was a visit to Përmet. It was a visit that was overdue. Vizita në Përmet kishte kohë që ne dëshironim ta bënim në fakt. I have to say that the mayor has a very good reputation in the EU delegation. Dhe me kënaqësi mund të them që në delegacionin e Bashkimit Evropian, kryetarja e Bashkisë së Përmetit ka një reputacion vërtet shumë të mirë. And has an exceptional team that works with us. Gjithashtu ka edhe një ekip të shkëlqyer që punon me ne. So I wanted to come and see the projects that we've been developing together. Dhe për këtë arsye dëshiroja të vija në Përmet që të shikoja këto projekte që ne kemi zhvilluar së bashku. But also, as the mayor said, I also wanted to discuss with her how we can continue this cooperation. Por edhe siç e tha kryetarja e Bashkisë, dëshiroja që të diskutonim se si mund ta vijonim këtë bashkëpunim edhe në të ardhmen. And yesterday we started with something which is small but very significant. Dhe dje ne filluam me diçka të vogël por teje të rëndësishme. It's this recycling center here, just outside Përmet. Dhe është qendra e riciklimit të mbetjeve pak këtu jashtë Përmetit. A center that will allow Përmet municipality to reduce the amount of waste that has to be dumped. Një qendër e cila do të bëjë të mundur uljen e mbetjeve që do të çohen. And recycle plastic, paper and aluminium. Dhe do të riciklojë gjithashtu plastikën, letrën ose kartonin, aluminin dhe qelqen. Thus reducing the impact on the environment. Dhe në këtë mënyrë do të ulet ndikimi i mbetjeve tek mjedisi. An impact which is growing, of course, because also tourism is growing. Një ndikim I cili është rritur edhe për shkak se është rritur turizmi. And that's why I really appreciate the fact that the municipality is placing emphasis on sustainable tourism. Dhe për këtë arsye unë vlerësoj shumë faktin që vetë bashkia I ka kushtuar një vëmendje shumë të veçantë aspektit të qëndrueshëm të turizmit dhe të mjedisit. But what I appreciated, and I told the mayor, the fact that they don't just invest in infrastructure. Por ajo që I thash edhe kryetares bashkisë dhe që unë e vlerësoj së tepërmi është që ata nuk kanë investuar vetëm në infrastrukturë. Like the creation of this recycling center. Për shembull, ndërtimi I kësaj qendre riciklimit të mbetjeve. But they invest in people. Por kanë investuar tek vetë njerëzit, tek kapacitetet. And so I went to see the school just nearby. Kështu që vajta që të shikonim edhe shkollën këtu afër. Where environmental education is part of the curriculum. Dhe gjithçka që ka të bëjë me edukimin sa I përket mjedisit është pjesë e kurrikulës së shkollës. And we met these really enthusiastic teachers, that really want to teach to the children the importance of reducing waste, of recycling. Dhe takuam mësues dhe nxënës që ishin vërtet entuziast për ta ruajtur mjedisin, për riciklimin, pra për sa I përket qëndrueshmërisë së mjedisit. Because you know that Albania has opened 5 out of the 6 clusters of the negotiations that it has to lead with the European Union. Ju e dini që Shqipëria tashmë ka hapur 5 nga 6 grup kapitujt, të cilët duhet negociojë me Bashkimin Evropian për antarësim në BE. And the last cluster that we opened, and I was in Brussels when this happened, is about environment and climate, amongst other things. Dhe grup kapitulli I fundit që u hap përfshin edhe gjithçka që ka të bëjë me ndryshimet klimatike dhe me mjedisin. This is a complicated chapter with very ambitious targets. Që është një kapitull shumë I ndërlikuar me disa objektiva shumë të qarta dhe ambicioza. By 2036, 65% of the waste will have to be recycled in Albania. Për shembull, në Shqipëri deri në vitin 2036, 65% e mbetjeve do duhet të riciklohen. So we need to start now. Që do thotë që puna duhet fillojë që tani. But we need to start now also changing people's mindset. Por që tani duhet fillojmë të ndryshojmë edhe mendsinë, mentalitetin e qytetarëve. And that's what I was saying also to people in the youth center that we visited, another center that we helped to restore. Dhe këtë bisedova edhe me ata të rinj që takuam në qendrën rinore, një qendër tjetër që ne kemi ndihmuar për të restauruar. I had a passionate discussion with these young people. Dhe ishte një diskutim gjithë pasion me këta të rinj, me këta nxënës. And I was telling them about the importance also of understanding that everything we do has an impact on the environment and on nature. Dhe po u tregoja atyre që është shumë e rëndësishme që të mos harrojmë që gjithçka që ne bëjmë lë gjurmë tek mjedisi, tek ambienti tek I cili ne jetojmë. And I found these young people really very receptive, very interested. I'm really very positive about Albanian youth. I think they can give an incredible contribution to the accession process. Dhe këta të rinj ishin aq të përfshirë, aq entuziastë dhe vërtet un kam besim tek rinia shqiptare, tek e ardhmja që ata duan të ndërtojnë në Shqipëri. Then we also went to see the ping pong center that we helped restore. It's very little money, but it has impact on people's lives. And that's what I love about coming and visiting municipalities, that I see that
with very small amounts, we can improve the lives of Albanian citizens. Edhe një fund tjetër ku ne vajtëm dhe u kënaqëm së tepërmi ishte qendra e ping-pongut me kampionët që ka Përmetin, janë kampion të Shqipërisë. Është një qendër tjetër që ne kemi restauruar me fondet e Bashkimit Evropian. Pra ajo që më pëlqen që të bëj kur shkoj në përbashki është pikërisht fakti që ndonjëherë janë fonde të vogla, por që ndikimin e kanë teje të madh në komunitetin përkatës. And then this morning with the mayor, we discussed, what are the priorities and the challenges that they face, in the coming months and years. Dhe sot me kryetarin e bashkisë patëm mundësinë që të diskutonim se cilat do të jenë disa nga sfidat në të ardhmen. And I was really happy because their priorities coincide with our priorities. Dhe u kënaqa vërtet sepse përparësitë e kësaj bashkie janë edhe përparësitë tona. And, one of the priorities of the commune is waste management. We have a big project now about recycling, creating recycling centers for the whole area, not just Përmet, but also covering Gjirokastër and Korça. Dhe për shembull një nga përparësitë është menaxhimi I mbetjeve, kjo është përparësia edhe e jona dhe për këtë arsye ne kemi një projekt shumë të madh I cili mbulon jo vetëm zonën e Përmetit, por edhe Gjirokastrën dhe Korçën. So that the local effort is part of a bigger project. Që do thotë çdo punë dhe përpjekje që bëhet këtu është pjesë e një projekti më të madh për jugun e Shqipërisë. But another important thing that they want to do is to improve the energy efficiency of the commune, reduce the amount of energy that you consume for public buildings, schools, etc. Për shembull, një prioritet tjetër I kësaj bashkie është efikasiteti I energjisë elektrike, përsërish një përparësi kjo edhe e jona në veçanti sa u përket godinave apo ndërtesave publike si shkollat apo dhe ndërtesave të bashkive. And I told that we've given a grant of 50 million euros to the government precisely to do this, to improve the energy efficiency of public buildings. Dhe pikrisht I tregova kryetares së bashkisë që ne tashmë I kemi dhënë qeverisë shqiptare 50 milion euro për të përmirësuar efikasitetin e energjisë në ndërtesat publike. And also to install charging stations for electric vehicles. I have an electric vehicle and we had to find a solution because today in Përmet there isn't one, but I'm sure the next time I come there will be a charging station. Ndërkohë që pjesë e këtyre 50 milion eurove është edhe që në përqytete në zona të ndryshme të ketë edhe vende karikimi për automjetet elektrike apo për biçikleta elektrike, një gjë që thashë është shumë e rëndësishme edhe për faktin se unë vetë kam një automjet elektrik dhe për shembull ne patëm problem për gjetur një vend për ta karikuar makinën, por besoj që herën tjetër që do të vim në Përmet, do të ketë një këtu në qendër të Përmetit. And another priority they have is youth. And we discuss ways of providing youth with incentives to stay in Përmet or to come back to Përmet. Një përparësi tjetër për bashkinë është rinia dhe ne diskutuam mënyra se si mund t'japim stimuj për rinin që rinia të qëndrojë në Përmet ose të kthehet në Përmet. And there I told her also that we have given a grant of another 50 million euros for the Youth Guarantee project. Dhe këtu sërish I tregova kryetares së bashkisë që Bashkimi Evropian I ka dhënë qeverisë shqiptare 50 milionë euro të tjera që kanë të bëjnë me garancinë rinore, pra sërish fonde për një përparësi të përbashkët. And this is a program, run by the government to provide training for young people, to provide them facilitation from the education to the labor market, etc. Dhe garancia rinore është një program shumë I rëndësishëm për rinin, I cili do të ofrojë dhe ka ofruar në zona pilote edhe trajnime për rinin, për shembull për të ndihmuar ato që të kalojnë nga bankat e shkollës të themi në tregun e punës. So I told the mayor, knock on the doors of the ministries and make sure that these 50 millions also come here to Përmet. Dhe ja thash hafta si kryetares bashkisë se di çfarë duhet bëni, duhet I bini dyerve të ministrive, ku ne kemi dhënë parat që të përfitoni nga këto fonde që ka ofruar Bashkimi Evropian, që shumë prej tyre të vinë këtu në Përmet. Voilà. Thank you so much. Kaq ishte, faleminderit shumë të gjithëve. Faleminderit.